për shembull në ndikimet e revolucionit kulturor kinez, duhet të thënë që teatrët u vunë nën kontrollin e një gjëje që quhej kontrolli punëtor. Shataro punëtor. Vinin një lloj komisioni, tre punëtor nga ndërmarrjet ndryshme të Tiranës. Që kishin asnjë lloj lidhje me teatrin, me artin, po. Ta shikonin shfaqjen, edhe të thoshin pse kjo, pse ajo, hiqje këtë, hiqje atë. Po, pra ndërhynin edhe pse s'kishin asnjë lloj ekspertize. Jo vetëm kjo, po ti nuk mund t'i kundërshtoje, sepse pastaj kishe pasoja ti menjëherë vihesh në shënjestër si njëri që nuk respekton mendimin e klasës. Dhe mund të kishe pasoja tani. Duke ditur këtë gjë, Piromani. Po, në dy regjisorë të tjerë, dhe unë mendoj që ajo ka qenë periudha e artë e teatrit shqiptar, kur për krah Piromanit punonte edhe Mihal Uarasi dhe Kujtim Sfaj i Vogli, fatkesisht Brezim nuk e ka arritur atë kohë. Kanë qenë tre regjisorë të mëdhej, të tre të ndryshëm, krejt të ndryshëm në profilet e tyre krijuese, por konkurenca e tyre i ka bërë shumë mirë teatrit shqiptar. Piro nuk mund të mos kuptonte atë që ndodhi me kolegët, sepse njëri përfundoi në burg, Mihal Uarasi, tjetri Kujtim Sfaj i Vogli përfundoi në internim, dhe sigurisht nuk mund të mos ishte i matur. Edhe bëri atë që e vazhdoi karrierën, bëri të paktën 25 vjet krimtari të mirëfillt regjisoriale që i dha tonin regjist në teatrin kombëtar, ishte në gjithë Shqipërinë regjisori më i shquar, ndoshta mund ta konkuronte vetëm Serafin Fankon në Shkodër. Dhe do duhet të ruaje dhe mrekullia e Pirrës ka qenë që e ka nxjerr jashtë loje këtë, e ka degeneruar, e ka diskredituar këtë të famshmin kontroll punëtor dhe në përgjithësi censurën e Partisë Komuniste të asaj kohë. Me rrotën e qerrës, që ta themi shkurt për publikun, në një shfaqje vuri një rrotë qerrëje. Minutën e fundit nuk e mbajmë shfaqjen. Te Arturo Ui është vendosur. Vuri një rrotë qerrëje në mes të skenës që s'kishte asnjë lidhje me skenografinë, me dramaturgjinë, nuk e prekte askush, nuk fliste askush për atë rrotën e qerrës. Dhe u shërbeu si rrufe pritse kritikash. Mbaroi shfaqja që jepi për kontroll. Po, pra. Dhe u çuan të gjithë, diskutonin dhe të gjithë thonin shfaqja shumë e mirë, dakord, edhe skenografia dhe loja, pa rrota e qerrës, pse është aty? I dyti, po pse rrota e qerrës? Po sigurt hiqet rrota e qerrës. Në fund duhet fliste regjisori dhe tha, keni shumë të drejtë. Domethënë shfaqja është e mirë, tha. Po. Aktorët janë në rregull, skenografia në rregull, muzika krejt në rregull. Rrota e qerrës, jo, s'bën rrota e qerrës. E heqim, po. Po di rrota e qerrës, po ishte vetë. Sa ka ndikuar për gjithë regjisorët e së ardhmes? Atë doja të thoja sepse së pari një herë Piromani, Kujtim Sfaj i Vogli apo dhe Mihal Uarasi shënojnë fillimin e teatrit profesionist në Shqipëri. Si kudo, edhe në Shqipëri, teatri ka ardhur nga lëvizja amatore, që ka tentuar të bëhet lëvizje profesioniste përpara luftës, ka pasur 2-3 trupa, dy kanë qenë në Tiranë, por mërzisë neve nuk ne e kanë mësuar derisa kemi marruar akademinë. Nuk e dinim që ka pasur dy trupa të rregullt, të repertorit në Tiranë, Gloria dhe Nacionali, kinema 7 vendendori që s'është më. Por gjithsesi këta njerëz vinin pa formim profesional. Pa një shkollim, pa një arsimim. Pa një shkollim profesional. Okay. Edhe në botë shkollat e regjisë kanë filluar vonë relativisht me parashtim të Moskës, që kishte më shumë traditë, pjesa tjetër e Europës lindore dhe shumë më vonë e Perëndimit, e fillojnë pas luftës së dytë botërore. Pra, të kesh regjisor të diplomuar jashtë në fillim të viteve 60, sigurisht që është ndim shumë e madhe për teatrin dhe kjo ka bërë që teatri kombëtar të ketë një hop shumë të madh cilësor nga 60-ta e deri në fillim të viteve 70, edhe për faktin se nuk ka pasur censur. Ose më sakt, ka pasur, por nuk ka qenë censur e egër. Gjatë asaj kohe veprat vendoseshin tek teatri që ishte, pra te godina e vjetër e teatrit kombëtar, nëse flasim për teatrin popullor dikur. Teatri popullor, në atë kohë quhej teatri popullor. Dhe Piromani dhe të tjerët krijuan publikun. Sepse krijuan teatr të mirë filli, profesional me nivel të lartë, që krijuan publikun fanatik. Në Tiranë zi rradha natën për të bler bileta në mëngjes. Mban mend cilën vepër të parë ke parë ti? Ndoshta kur ke qenë më i ri ose student. Kam përshtypjen që ka qenë Furnalta. Furnalta, një dramë komuniste, por nga pikpamja e regjisë, nga pikpamja e meshtrisë së tij profesionale, absolutisht një vepër e shkëlqyer. Nëse lëmë një anë aspektin ideologjik, temën edhe pra, nuk dëgjojmë ideologjinë politike të asaj kohe edhe për revizionizmin kinez, po shohim si lëvizin aktorët në skenë, çfarë marrëdhënie kanë me skenografinë, si ndërtohet atmosfera, si ndërtohet aspekti regjisorial, të aftësive të tjera regjisoriale. Shfaqjet e Pirrës fatmirësisht një pjesë e tyre janë të regjistruara, janë leksion. Për ne kur unë isha student dhe Piromani ishte në mbyllje, nuk e di pse vendosi ai ta mbyllte kaq shpejt karrierën, që në 89 u bë drejtori teatrit dhe nuk vinte më shfaqje në skenë. Vazhdoi edhe disa vjet mësimin si pedagog. Unë kam arritur të jem në vit parë, kur ai jepte mësim në vitin e tretë, dhe ishte e kënaqësi të shkoje vjedhur dhe të futeshe në studio, qartë. Dhe të mbaje vesh qoftë edhe pa e parë, se s'duhet të shikonte edhe ai. Dhe dëgjuar. E njëta gjë në teatr, dhe ishte nga ata që ngrinte zërin, që thoshte studentëve duhet t'u hapet dera natën ditën për provat e për shfaqje. Nuk lejonte asnjë regjisor, pengonte regjisor të rinë të shikonin provat.